konkurentin më të fortë Big Brother është Gani Gërmia. I mungon dhe produksionin në ta holum të një Getinja. Pavarësisht pse jam uniferizohet dhe e kam Getinjën këtu, një Getinjë mund tjetë në Podujev, një Getinjë mund tjetë në Skenderaj, në Gjilan, por një mentalitet, një, si Getinjë i duhet ati vani. Përshëndetje. Përshëndetje. Jemi vrejme në zonë 05, pyetja që kam për sa dështë. Kë e shes si konkurentin më të fort në Big Brother VIP Kosova 2? Konkurentin më të fort në Big Brother është Gani Gërmia. Për çfarë arsye? Ka debat, është njohës i zhvillimeve në Kosovë, edhe ai atraktiviteti tina, i natyrshëm, më bën me mendue që është favorit. S'po ku imi. Aty për aty, tash për tash, dhe rival direkt, janë të rezervun Azemi, edhe këtë tjetëri arrova emnin se ishin dy që kanë ardhën prej diasporës, Azemin e ja kuptova emnin, po këtë tjetërit, ja arrova, po janë dy diasporës aty, janë ende duke ullumtue atë pjesën e strategjisë se qysh mu qasë në realitetin kosovar. Po, e mirë ka. Se aty kemë të bojmë me realitet kosovar, Big Brother. Po, du me të mirë për shembull, a mendojnë se është i mjaftushëm çmimi 200.000 euro? I mjaftushëm është. 3 mujtë ditë janë, i kanë shpenzimet e hequra, kanë me hongër, kanë me pi, ata do me thonë, veç plus janë aty, edhe tjetra është që për shembull, që ata do të mendojnë, tash është, ata nuk në ndëgjojnë neve, por ata, kur kanë hyja aty, kam pas vytë me mendua që neve më nalonën një pamje të mirë, një ndëgjim të mirë, edhe një emision të mirë. A mendojnë se po i mungon diçka këti formati? Ta them shpet e shpet këto, mos të mi, i mungon produksionin në ta holum të një Getinja. Pavarësisht pse jam uniferizohet dhe e kam Getinjën këtu, një Getinjë mund tjetë në Podujev, një Getinjë mund tjetë në Skenderaj, në Gjilan, por një mentalitet, si Getinjë i duhet ati vani. Do të thotë momentalisht këto përshet që po i mungon ati formatit. E kemi një vep aty që një krejtë Kosova Blero, Blerën e shë shumë të rezervu. Êshtë i rezervuar? Shumë është i rezervu. Pse? Se me ndonë? Me ndonë ashtu. Shifet se ne ke... Qka po e bënd që tjeti rezervuar? E fundit që e kopa rezervimin e tina, dhe me thonë, aty s'ko mendim politik. Aty ki nivel shoqënor familjar, nivel shoqënor në qytet. Dhe me thonë është një kulturë jashta politikës. Dhe politikë, kur është qështja politike, a i quhet. Kjo më banë muhe që është i rezervum. Politika është i kufizume. Si pas mendimin tem është i kufizume, mendimi ti është i kufizume. Edhe nuk është dhe dhejtja, aty të zëmën qështë start. Ti personalisht, a me ndonë se do mund të jadel jetë të qëndroje plot në dhe ditë? Unë e pa problem. Qëka të jepja të përshikuesi? Qenjen time, krejtë qenjen time. Se kam problem, do me honë qenjen time me lonën për aty. Po cila është pika ju të më e furt që me ndonë se do të dërgante në finalje? Pika jeme kryesore. Është një sinceritet. Ta që i kështu i 100% shumë të unë. Është një ato që me ndoj e thamë. Nuk e kam atë kompleksitetin apo fiton mendimim a ju, e jemi është ta shpërndoj, le ta fiton, që në këtë rast që nuk përdu, për shamull, nuk e sho si favorit Blerën, për e sho Ganion, ne të fiton me mendim temin Blero, më rëndësi është mendimim jam me u shpërndoj. E mirë, ja. Ndërëm falënderit shumë, ke knatësi. Shumë falënderit.